Komuna e Gjilanit përkatësisht zyra për integrime evropiane në bashkëpunim me Qendrën Kosovare për Diplomaci kanë organizuar sot debatin me temë sfidat dhe mundësitë e liberalizimit të vizave, ku nga panelistët është theksuar rëndësia e shënimit të kësaj date të veçantë, sidomos tani kur Këshilli i Evropës ka miratuar rekomandimin për liberalizim të vizave. Hapjen e debatit në të cilin kanë marrë pjesë kryesisht studentë dhe përfaqësues të shoqërisë civile, e i cili është mbajtur në kuadër të Javës së Evropës, e ka bërë zyrtari komunal për integrime evropiane Buri Melezi, i cili me këtë rast ka thënë se debati i sotëm korrespondon me ngjarjen e rëndësishme të Komisionit Evropian për rekomandim të liberalizimit të vizave për Kosovën. Për kosovarët, Bashkimi Evropian nuk është më as luks dhe as ëndër e largët që kishim pasi kemi miratimin e MSA-s dhe kemi marrëdhënie kontraktuale mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Para disa ditësh, Komisioni Evropian miratoi liberalizimin e vizave për Kosovën, çka që shpresojmë se brenda disa muajve do të udhtojmë pa viza në zonën Schengen. Tashmë jemi pranë Evropës. Kosova po hedh e vendosur hapa përpara për të kthyer në realitet atë që dikur ishte diçka e paprekshme. Kryetarja e Komisionit Parlamentar për Integrime Evropiane, deputetja Njomza Amini, pasi ka falënderuar kryetarin Lutfi Haziri për organizim të këtij debati, ka thënë se pas marrjes së rekomandimit për vizat, institucioneve kosovare i mbetet të punojë shumë në sensibilizimin e opinionit me fushata të ndryshme nëpër shkolla, duke sqaruar se liberalizimi nuk nënkupton punësim në shtetet e Bashkimit Evropian. Me disa takime që i kisha dhe jo formale, ende është ajo që nuk e kanë kuptu tamam sa duhet, edhe kjo është ndoshta shumë mirë që keni fillu, unë përkundër angazhimin e vendosa që të vi këtu, sepse kisha informacione që do t'jeni prezent ju tri, që normalisht që prej juve që i përcemni tek moshatarët e ju, tek bashkëmoshatarët e ju, apo në organizata rinore ku ponani, që t'ju shpjegoj mirë se çka nënkupton liberalizimi i vizave dhe sfida që ne do t'i kemi. Kjo është një detyrë që për mua ma shumë do të ndalem dhe këtu te sensibilizimi edhe te kampanjat sa ma shumë. Neve dhe si komision, edhe me kolegët kemi me du dhe do të shpillojmë në për komuna që të dalim dhe të bashkëpunojmë direkt me zyret që janë për integrime evropiane, në këtë rast si që kemi edhe zyrtarin tonë për integrime. Flamur Hyseni, profesor universitar, ka folur nga prizmi i dimensionit juridik, duke thënë se Kosova shumë më herët i ka plotësuar kriteret për të pasur lëvizje të lirë të qytetarëve të saj. Një nga kriteret që Kosova ka bërë mirë që është plotësuar, është një nga dimensionet paraprakisht që është në fazën e përmbushjes së kritereve të Kopenhagenit, që janë 3 kriteri kyçe, është kriteri politik, kriteri ekonomik dhe kriteri bazik, pa cilat këto 2 kriteri tjera nuk mund të vjetojnë, është kriteri juridik. Nuk hyjnë komponenta e sundimit ligjit dhe së bashku me te dhe komponenta tjetër e nxjerrjes së ligjit dhe harmonizimit të tyre me të drejtën komunitare, që në teori mësoni si aky komunitar. Dhe këto janë 2-3 hapa të mirë të Kosovës që i ka plotësuar. Shikuar në aspektin tjetër, se a është vonuar Kosova, unë mendoj që më herët i ka plotësuar se shumë shtete, ka dikon 10-12 shtete që janë futur në zonën e liberalizimit të lirë të lëvizjes, por që nuk kanë as përsapi në kriteret e plotësuara me Kosovë. Në kuptimin institucional, Kosova ka vepruar mirë, ka plotësuar këto indirekt të kriteret e Kopenhagenit që lidhen edhe me mbylljen e procesit integrues, se teknikisht procesi integrues i një shteti mbyllet kur ai antarësohet në vend, por në përfundim, vazhdimi është i madh për tjeshtë. Është ndryshimet në legislacionin organik, ndryshimet në kushtetutën e vendit, nëse do duhej bërë ndryshim. Kosova këto nuk i ka, edhe është shumë para vendeve tjera. Ndërkaq me këtë rast në fjalën e tij Selim Daku ka folur për sfidat në lidhje me vizat, duke nënvizuar se Kosova tashmë ka 2 sfida para vetes: ratifikimin në Parlamentin Evropian si dhe atë në Këshillin e Evropës. Gazetari dhe shkrimtari Muhamet Halili me këtë rast ka theksuar post tjerash rëndësinë që duhet kushtuar temës se a ka Kosova mekanizëm për të parandaluar ikjet masive, pasi ka pohuar se gëzimi i kosovarëve për vizat ndërlidhet me idenë që të shkojnë jashtë vendit për të siguruar mirëqenien e tyre e jo për vizita familjare.
Gjatë këtij debati ka pasur edhe pyetje, diskutime të shumta dhe mjaft interesante nga ana e studentëve të pranishëm, ndërkohë që kryetaria e Komisionit Parlamentar për Integrim Evropiane në Kuvendin e Kosovës, Njumza Emini, ka shprehur zotimin e saj që të gjitha rekomandimet e dala nga ky debat të i paraqes në mbledhjen e radhës të Komisionit Parlamentar, e cila mbohet të martën.